Me rastin e festave të Krishtlindjeve në raportin e gjinekologjisë në Shkup, piktori Zhivko Popov Skicvetin është përkujdesur për foshnjët e sapo lindura. Çdo foshnjë të sapo lindur, ai po i dhuronte nga një pikturë lulesh. Ai thotë se ky gjest i tij ka një simbolik të veçantë, sepse lulet e vizatuara janë lulet të lumturisë dhe dashurisë, dhe se këto dhurata janë për të gjithë fëmijët, pa dallim race, feje dhe kumësie. Me rastin e festave të Krishtlindjes, unë tradicionalisht tashmë për shumë vite dhuroj lulet të lumturisë dhe dashurisë. Për të gjithë fëmijët e lindur me 7, 8 dhe 9 janar, me një porosi të jenë të shëndetshëm dhe me jetë të gjatë, të jetojnë në kushte njerëzore, të ketë ushqim të mjaftueshëm dhe shtëpi të ngrohtë për ata, ndërsa prindërve dhe më të afërmve u dëshiroj shumë gëzim dhe dashuri. Reparti për gjinekologji e ka mirëpritur këtë aktivitet të këtij piktori. Drejtoresha e këtij reparti, Maria Haxhilega, thotë se ky gjest është shumë i mirëseardhur dhe shpreson se kjo traditë të vazhdojë edhe në të ardhmen. Ne shprehim një falënderim të veçantë për zotërin Cvetin, i cili çdo vit e vazhdon këtë traditë, që të gjithë fëmijëve të lindur në festat e Krishtlindjeve u jep nga një vizatim, gjegjësisht nga një lule nga krijimtaritë e tij të mrekullueshme. Shpresojmë që kjo traditë të vazhdojë edhe në të ardhmen. Zakonisht e përsërisin për ditën e gruas 8 marsin. Piktore dhe humanisti Zhivko Popov Skicvetin, deri më tani ka dhuruar më shumë se 45.000 vizatime me lule në për Balkan, Evropë dhe Amerikë. Për ndryshe, në vitin 2015, ai ishte i nëminuar për çmimin Nobel për paqë.